Atmosfera kuqezi e festave të nëntorit po ndihet kudo. Janë fëmijët ata që jashtojnë më tepër rëndësinë kësaj feste. Aktivitetet në shkolla kanë nisur të organizohen në Durrës dhe njëra prej tyre është prezantuar së fundmi. Shkolla nëntëvjeçare Shaqe Mazreku e ka përcjell atmosferën e festave me anë të një ngjarje kulturore. Për festën kombëtare të alfabetit shqip, që shënohet për herë të parë si një ditë zyrtare pushimi në vend, edhe festave të nëntorit, stafi i kësaj shkolle së bashku me nxënësit kanë organizuar një aktivitet kulturor. Një program i pasur artistik për të cilin nxënësit pjesëmarrës ishin përgatitur për javësh, arriti që të përcjellë tek të gjithë të pranishmit djenjën e fortë të krenarisë kombëtare. Për më shumë se një orë, nxënësit e klasave të para deri në ato të nënta ia lanë vendin njëri tjetrit në skenë duke performuar sa nga poezia, këngët patriotike, vallet popullore që interpretuan me mjaft mjeshtëri. Nëntori është muaj i festave kombëtare të rëndësishme dhe në ditë të ndryshme ka programe artistike fokus patriotizmin.